të paaft për ta menaxhuar sektorin e shëndetësisë e kanë cilësuar deputet të partive opozitare ministrin Rifat Latifi. Ata kanë thënë se themelimi Komisionit Ekzekutiv për Shëndetësi në krye me Kryeministrin Albin Kurti tregon se qeveria është duke u përballur me probleme të brendshme, gjë e cila sipas tyre është përfaqur edhe në zhvillimet e fundit në këtë fushë. Nga LDK e AK kanë thënë se nuk presin përmirësime të gjendjes në shëndetësi me themelimin e këtij komisioni, derisa kanë kërkuar më shumë llogaridhënie. Kjo është mashtrim tipik komunist, ta quaj edhe duke tentuar që të mbulojnë të dështime, por kjo mbulesë i kushton qytetarit vendit. Kryeministri ka qenë dashur kërkoi llogaridhënie nga ana e strukturave menaxheriale që i ka qendra klinike universitare dhe shërbimi spitalor klinik universitar në nivel vendi, të kërkohet punë më e madhe e jo të krijon komisione. Por që lavdata për themelimin e këtij komisioni e udhëheqjen e tij nga ana e kryeministrit Kurti ka thurur deputeti i listës Guxat, Haxhi Avdyli. Ai është shprehur se themelimi i komisionit nuk është bërë për ta ulur poshtë punën e ministrit Latifi. Normalisht komiteti nuk ka të bëjë me punë të përgjithshme të shëndetësisë sepse këtu i kryeministri shëndetësisë, por ka të bëjë për çështje të mëdha. Ndërkaq, kryetari i Odës së Mjekëve të Kosovës, Pleura Sejdiu, ka thënë se shëndetësia ka ardhur në këtë gjendje për shkak të mos koordinimit mes institucioneve shëndetësore dhe ekzekutivit. Për shkak të ngjecjeve, të koordinimit të punëve, të bashkërendimit të aktiviteteve dhe analizave të përbashkëta, do të zvogloj me siguri edhe largimi mjekëve qoftë nga sektori publik, qoftë nga sektori publik nga dhe privat, qoftë jashtë Kosovës. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se gjendja e rëndë në shëndetësi kërkon veprime urgjente, andaj edhe është shprehur se me themelimin e Komisionit Ekzekutiv do t'i hapet rrugë reformës në shëndetësi.